Lojmë të gjithë qytetarëve të Republikës e Macedonisë masovikisht që të dalin dhe të përkrajnë referendumin. Kështu apeluan sot intelektualet shqiptarë dhe diaspora shqiptare në SBA, ata thirën që të gjithë me 30 shtatorë të dalin dhe të votojnë në referendum. Ata përshëndetën marrëveshjen me Greqinë dhe Bullgarinë, si dhe përmirësim të marrëdhënieve ndëretnike. Intelektualet shqiptarë kërkojnë që në ndryshimet kushtetuese të përfshin dhe të drejtat kolektive të shqiptarve, që populli dhe gjua shqipe të përfshit në kushtetutë si element shtetëformues. Tashë të tje, shqiptarët edhe gjithë tjere të ullën bashkërisht, edhe një e pasërisë kërkesë shqiptarëve të mos ignorohen dhe të inkorporohen në ndryshimet e arshme që duhet të bëhen në kushtetutën e Maqedonisë me dojmos. Kushtetuta Maqedonisë duhet ndryshohet që shqiptarë duhet të jenë shtetëformues në Maqedoni, si popull i barabart në popullin Maqedon. Edhe ne s'kemi asgjë kundër popullit Maqedon, përveç se duhet kërkojmë barazime popullin Maqedon. Duhet imi të barabart, duhet imi në dy gjusi, në shtetëformim, në decentralizimin e pushtetit lokal, edhe në ndarjen e bugjetit në formë proporcionale. Ata gjithashtu thanë se pa miratimin e këtyre kërkesëve, nuk mund të ketë integrim të vendit në NATO dhe BE. Kërkesat e tyre do të adreson tek institucione shtetërore dhe te faktori ndërkombëtar.